u zhyt në ujë në orën 6 të mengjesit, futbollisti humb jetën pasi e ha korkodili. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Costa Rica, aty ku futbollisti Jesus Lopez Ortiz është sulmuar nga një krokodil dhe përpasoj, ka ndëruar jetë. 29-vjeçari I Deportivo Rio Canas që militon në ligën e tretë, është hedhur në ujë për të freskuar rreth orës 6 të mëngjesit, në momentin kur është sulmuar nga kafsha. Pavarësisht se shumë të pranishëm tentuan ta shpëtonin, nuk ja kanë arritur. I prekur për këtë tragjedi, trajneri ka vlerësuar figurën e futbollistit duke e konsideruar një humbje të madhe. Fatkeqësisht mori një vendim të gabuar dhe ndodhi kjo që ndodhi. Ai ishte një djalë gjithmonë I gatshëm për të bashkëpunuar dhe shumë I sjellshëm. Ishte një talent I madh dhe qyteti e njitë si lider në fush. Ishte një pikë referimi për të tjerët. Është një humbje e madhe për qytetin, shprehet trajneri Luis Montes.